Me ndeshjet e Gjiros së parë të caktuara të zhvillohen këtë fundjavë, zyrtarisht starton kampionati i ri 2026-2027 në ligën e parë të futbollit vendor. Sezoni i ri futbollistik në vend nis me sistemin e ri garues katërrethor, pasi në ligën e parë garojnë vetëm 10 ekipe. Sipari i kampionatit të ri hapet të premten me ndeshjen mes Tikveshit dhe Arsimit. Dy skuadra gjatë merkatos së verës kanë bërë lëvizje të shumta dhe kanë zhvilluar përgatitje cilësore që e kanë dëshmuar me ndeshjet kontrolluese dhe sezonin e ri e presin të përgatitur. Në seancën e sotme stërvitore KF Arsimi asistoi dhe TV Koha, ku ra në sy atmosfera e lartë e punës. Gjykojmë që ekipi është i përgatitur, tashmë 30 ca ditë në fazë përgatitore, në 3 fazat e fazës përgatitore, me akvizicionet e reja të cilet kanë arritur dhe me përgatitjet të cilet kanë shkuar në mënyrën më të mirë të mundshme. Shpresojmë që të fillojmë mbar ashtu siç filluam edhe vitin e kaluar, pse jo edhe më mirë. Dihet që luajmë në Kavadar kundër Tikveshit, një ekip solid, një ekip me disa vite eksperiencë në ligën e parë, por mbi gjitha ne luajmë për llogaritë tona dhe mbaj bindjen që ne si staf dhe ekipi, lojtarët në përgjithësi kemi përgatitur ndeshjen në mënyrën më të mirë të mundshme dhe shpresojmë që të dalim nesër me rezultat pozitiv. Do thotë ekipi është i gjithi në dispozicion, përveç 2 lojtarëve të ri të cilët na kanë ardhur që ende presim atë lejen nga federatat nga shtetet ku vinë. Sa i përket epilogut të kësaj ndeshje, ndihmës trajneri Musliu thotë si gjithmonë nga çdo ndeshje presin rezultat pozitiv. Gjithsesi presim rezultat pozitiv, ne asnjëherë nuk shkojmë ta them kështu pak më lirshëm, as dorëzohemi pas fluturojmë në kuptim të sportit të futbollit, jemi me këmbë në tokë, shkojmë të bëjmë ndeshjen tonë, të realizojmë strategjinë tonë, vizionin tonë dhe shpresojmë që në fund të ndeshjes të dalim pozitiv. Të shtunën takohen Struga Trimlum Shkëndia e Haraqinas dhe Vardari Bregalnica, ndërsa të dielën Sileksi, Bashkimi dhe Shkëndia Skopje, që do të zhvillohet në stadiumin e kampit stërvitor të FFM-s.